ayağımı silmem ey ba. Ayağımı hübesme ey ba. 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 Aya, çık şu melazımı aya aya. Kete hub me aya aya. Mensch ich mir grübnen aya aya. Komm mit beim Schunnen. Komm pass per chef tschüss dolle dress kalzam tipse. Nimm me pod dress ja ma schon poki se fau dia dance. Nuk pres ja ter kom prit so her po ju kur ti mun bone kesh pesh her thom pse për gjigjes pres ves qat binan kalzam na i her. Edin mirë se qyshe tek nasat jem vet foje tua ke s'po du me thira s'me përmente one kur nuk i moven. Ajo dhe më sil me mejba. Ajo dhe me hydves mejba. Ajo dhe më sil me mejba. Ajo do më sil me mejba. Ajo do më hybes mejba. Ajo do më sil me mejba. Ajo do më hybes mejba. A di që ki qef lëk sparet e jetë shtrejt. Po nuk mën me dasht. Dikon si kur mune ti ki dit me dasht. Po njene pas kan dek. Po kush je e bash. E se marak se mkan vet. Nuk tiri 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 kur mën telefon. Se ke dit kur shumë i mirin mo. Qa ti svoja qen. Nuk shumë as nuk mi kur ti ves firmen e done. Nisëm bashk si mision. Po se di që është përfunde. Si atëher t'kon prit so her. Po ju kur ti mund bone kesh pesh her. Thumë pse për gjigjes prez ves qat binan kalzan na i her. Edin mirë se që shetek nasat jem vet foje tua ken. S'po du me thira s'me përmente one kur nuk i moven. Ajo dhe më sil me mejba. Ajo dhe me hybes mejba. Ajo dhe më sil me mejba. Ajo dhe me hybes mejba. Ajo dhe më sil me mejba. Ajo dhe me hybes mejba. Ajo dhe më sil me mejba. Ajo dhe me hybes mejba. Ajo dhe më sil mejba.